Të nderuar teleshikues, përshëndetje dhe mirë se vini në këtë edicion lajmesh në Radio Televizionin Adrianet. Besimtarët e krishterë katolik kanë kremtuar këtë të diel festën e madhe të Pashkëve, festë e cila përkujtonin ngjalljen e Krishtit, njëkohësisht edhe të shpresës për shpëtimin e njerëzimit. Krishti u ringjall 3 ditë pas vdekjes në kryq, si shenjë forcës së besimit tek Perëndia, por edhe treguesi faktit se Perëndia nuk do t'i braktiste kurrë njerëzit. Në Durrës, besimtarët katolikë mblodhën pranë kishës së Shën Dominikut, prej nga ku ne sollëm edhe urimin e kësaj dite. Besimtarët katolikë kanë kremtuar këtë të diel Pashkët, ringjalljen e Krishtit. Qindra besimtarë janë drejtuar kishës katolike për të marrë pjesë në meshën e shenjtë. Pashka është kremtimi më i madh i kalendarit liturgjik të kishës katolike dhe kishave të tjera të krishtera që kremtojnë ringjalljen e Jezusit të Nazaretit, 3 ditë pas vdekjes së tij në kryq. Festa e Pashkëve është e lëvizshme dhe vendoset çdo vit mes 22 marsit dhe 25 prillit. Pashkët paraprihen nga periudha e agjërimit dhe përkorimit, që zgjat 40 ditë dhe që quhen kreshme. Më e rëndësishmja për këtë festë është dita e sotme, diela e shenjtë e Pashkës. Festa e Pashkës për ne është festa kryesore, është burimi feson, kur ne kremtojmë fitorjen e Jezusit mbi vdekjen, që tregon që është edhe fitorja e Jezusit mbi mëkatin, sepse ne besojmë që Zoti nuk na ka krijuar për të vdekur, por për të jetuar, por është kur njeriu ka zgjedhur mëkatin që vdekja ka hyrë në jetën tonë. Kështu, atëherë, fitorja e Jezusit mbi vdekjen tregon që ai është edhe fitimtar mbi mëkatin. E ne urojmë si besimtarët që jo vetëm ne, por i mbar njerëzimin e pranon Zotin, që të lejojë që ai të fitojë mbi mëkatin në zemrën e tyre. Kështu ne të vërtet mund të përjetojmë drejtësinë në shoqërinë tonë, ne të vërtet mund të përjetojmë harmoni dhe paqe. Pashkët e krishtera janë në lidhje të ngushtë me ato hebraiket, në të cilat festohet çlirimi i hebrejve nga Egjipti prej Mojsiut. Fjala Pashk në të vërtet do të thot kalim, për hebrejnë të shkalim nga robëria në liri, ndërsa për të krishterët nga vdekja trupore dhe frymore, në jetën e re të amshuar. Ndërkohë në Vatikan, Papa Francesku ka udhëhequr meshën e shenjtë në përkujtim të ringjalljes së Krishtit. Një vend të veçantë në lutjet e tij kanë zënë edhe konfliktet e ndezura në vende të ndryshme që nga lindja e mesme deri në Afrikë. Ndërkohë, këtë të diel në mëngjes, teksa u ka uruar besimtarëve festën e Pashkëve, ati i shenjtë ka bërë thirrje për paqe dhe harmoni mes njerëzve kudo në botë. Besimtarët katolik në mbar botën kanë kremtuar sot festën e Pashkëve, duke i drejtuar syt nga selia e shenjtë në Vatikan. Papa Francesku ka udhëhequr meshën e shenjtë në mesnatë duke u kthyer dita e diel. Ai vetë ka ecur duke kujtuar ecjen dhe mundimet e Krishtit, ndërkohë që në mesnatë ka njoftuar për gjithë njerëzimin edhe ngjalljen e tij. Në fjalët dhe lutjet e Atit të Shenjtë, një vend të veçantë, zuri edhe realiteti i sotëm botëror, ku mbizotërojnë luftrat dhe dhuna që nga lindja e mesme e deri në Afrikë. Ndërkohë, edhe atje ku nuk ka luftë, vërfëria dhe sëmundjet vijojnë të shkaktojnë dhimbje njerëzimit. Në fakt, gjendja e njerëzimit sot ishte përsëri në qendër të vëmendjes së Papa Franciskut, edhe në mëngjesin e së dielës, teksa ai u shfaq para besimtarve në sheshin e Shën Pietrit. Ati i shenjtë uroi të gjithë njerëzve ditën e madhe të Pashkëve, duke dëshiruar më tepër paqe dhe harmoni, më pak vuajtje e më shumë prosperitet për mbar njerëzimin. Në Durrës vijon të përsëritet fenomeni rritjes së çmimeve sa herë që afrojnë festat e ndryshme popullore. Bëhet fjalë për një rritje e cila ka prekur kryesisht frutat dhe perimet. Për fat të keq, në vitet e tranzicionit është kultivuar një traditë ku sa herë konsumatori kërkon të blejë më tepër për të pasuruar tryezën e tij festive, tregtarët rrisin çmimin, duke spekuluar me fuqin blerëse e cila rritet gjatë festave të ndryshme. Bashk me atmosferën festive të Pashkëve, në Shqipëri kam rritur gjithnjë e përpikt edhe rritje e çmimeve. Një fenomen ky, i cili për fat të keq i shoqëron shqiptarët në çdo fest të vitit. Edhe kësaj here nuk ka ndodhur ndryshe. Konsumatori dursak shprehet i indignuar për këtë fenomen, ndaj të cilit ende nuk është marrë ndonjë masë e efektshme. Spekulimet ndaj çmimeve i rëndojnë në xhep konsumatorit të brisht shqiptar. Sa herë ka fest, tu çmimet stratosferë. Ne që jena pensionista nuk blejmë dot asgjë. I shofim me sy,
edhe qajmë në qarë zemra. Pleqni e na me i pensioni 100.000 lekë qëtojmë, për festa duhet ullën qmimet, jo duhet ngrehen. Këtu gënë e gjithmonë edhe kundër. Po, rritën. Rritën të përse se e mi kopë. Qatë të më tjetër. Êshtë zakon i keqë se erbin festa të rritën qmimet, apo... Zakon i keqë është. Po, me i do të ullëta, jo të bytëra. Cilat ishin qmimet më të larta? Për dinë sotme. Qmimet më të larta? Për dinë sotme. Për dinë sotme edhe shdo gjatë ngritëve. Po, se dhe mos, kur vinë festat, gjimon rritën qmimet. Nuk e dinë si përse, përse rritën qmimet. Nuk jenë të njëta të gjithë këto. Sot, për shembull, cilat ishin artikujt që ishin shtrenjtuar? Sot, domatet, specat, të gjithë frutat që i dojnë për dishma të rritet. Nuk e di. Përsi? Ndodhë për çdo fest, për vitri, për festa, vitri, për baram, për baram e gjitha, për çdo fest rritën qmimet. Po, rritën qmimet. Tregtarët e vegjel thonë se çmimet janë rritur pasi kërkesa në ditë festash është e lartë, ndërsa oferta e vogël. Por bashkëfajtorët janë të shumtë, që nga grosistët importues e deri tek orientimet e gabuara të buqësisë shqiptare, të cilat e kanë bërë tregun e fruta perimeve në periudhën mars-prill nën varësinë e produkteve të importuara. Të gjithë këto faktorë kanë bërë që konsumatori ynë të numërojnë qindarkët në çdo ditë të vitit, përfshirë edhe festat. Investimi për ndërtimin e magistralit të ujrave të zeza nga plepat në Golem ndikoi pozitivisht në cilësinë e ujit të detit, pasi eliminoi krejtësisht gropat septike. Megjithatë, problemet e karakterit mjedisor nuk janë eliminuar plotësisht në bregdetin e Gjirit të Durrësit. Aktualisht, kanali plepave dhe përroja Gajit janë ende ndocit më të mëdhenj të kësaj pjese mjaft të bukur bregdetare. Plazhi i Durrësit ende ka probleme me ndotjen e vijës bregdetare. Ndonë se investimi në vlerën 11.5 milion euro me fondet e Bankës Botërore dhe të Qeverisë Shqiptare përmirsoi ndjeshëm situatën me ndërtimin e magistralit Plepa Golem që eliminoi gropat septike, përsëri problemi ndotjes nuk është eliminuar. Kanali i plepave është një ndër ndotësit më të mëdhenj të Gjirit të Durrësit, nga i cili derdhen çdo ditë në det mbeturina të rrezikshme për shëndetin. Sidomos në rrjedhën rurale të tij, ky kanal shërben edhe si pikë shkarkimi për ujërat e zeza të shumë banorëve. Ujëra këto që derdhen më pas në Adriatik, duke mos ju nënshtruar asnjë procesi depurimi. Problemi është kompleks, pasi nuk është vetëm kanali i plepave, por edhe një tjetër rrjedh 3-4 km më në jug të ti, a i që kryen të njëjtin efekt ndotës, bëhet fjalë për përrojnë a Gajit, i cili prej më se 2 dekadash është një tjetër problem i pasgjithur për plazhin e Gjirit të Durrësit. Monitorimet e bluzave të bardha, të cilat kryen regullisht në stinën e nxehtë, e kanë nxjerrë ujin e detit të kësaj pjesë të Adriatikut me një nivel ndotjeje te i normativave të lejuara. Kur na ndan më pak se një muaj nga nisja zyrtare e sezonit turistik, duket se edhe vera e vitit 2015 do të vijoj me të njëjtën problematik të trashëguar në vite. Si çdo të diel, edhe sot besimtarët e krishterë ortodoksi janë drejtuar kishave të qytetit, ku kanë marrë pjesë në meshat e zhvilluara. Besimtarët ortodoks kanë hyrë në të dielën e fundit para ditës së madhe të Pashkëve. Gjatë kësaj jave të shenjtë, besimtarët janë ftuar të shtojnë sakrifica dhe lutjet për shpëtimin e njerëzve nga mëkatet. Besimtarët ortodoks kanë lutur të dielën e dafinave, hyrja e Jezu Krishtit në Jeruzalem. Kjo e dieli para prin javës së madhe, e cila mbyllet me Pashkën, me ngjalljen e Zotit Jezu Krisht. Është e diela që Jezu Krishti marshon drejt Jeruzalemit si mbret, jo kozmik, por si mbret i përulur, me guxim dhe mbi të gjitha si shpëtimtar. Ai marshon duke u përballur me qëndrimin e judejve, të cilët përballë tyre kanë një mesi, por që nuk e pranojnë. Të njëjtin mendim kanë dhe ulëheqësit e pushtetit politik romak, të cilët e Krishti shikojnë personin i cili u rrezikon pushtetin e tyre. Ai ecën duke hasur pritshmërinë e njerëzve për një mbret që t'i shpëtonte nga robëria e mbretërve kozmik, nga vuajtjet dhe mundimet e pushtuesit dhe jo një ulëheqës. Kështu që marshimi i Krishtit për në Jeruzalem është një marshim, i cili përpiqet jo vetëm të përballet me këtë realitet, por edhe të transmetojë një mesazh.
pikërisht hyrja e tij në Jeruzalem si mbret, ku populli I shtron deg palme, nga e cila ka marrë emrin dhe dita e sotme e diela e palmave, por që në vendin ton quhet e diela e dafinave, pasi dafina mbajnë në dorë dhe marrin nga kisha besimtarët si shenjë bekimi për shkak të mungesës së palmave. Populli megjithse po pret një mbret që vjen jo me kal dhe nuk ka fuqinë ushtarake si ulëisit e botës. E lavdërojnë duke mbajtur deg palme dhe duke kënduar këngën që këndojnë ëngjit në qiell, por së shpejti dhe ata do të largohen, pasi është e vështirë për njerëzit të kuptojnë një pushtet I cili nuk mbështetet mbi fuqinë ushtarake, politike dhe ekonomike. Kështu ishte hyrja e Krishtit në Jeruzalem, një marshim I cili u drejtohet njerëzve për t'u treguar atyre se fuqia hyjnore nuk mbështetet në fuqi tokësore të forcës, dhunës dhe nënshtrimit, por në fuqinë e dashurisë, besimit dhe shpresës. Është pikërisht kjo fuqi e cila mposhti mbretër, perandor dhe njerëzit më të fuqishëm të botës. Vetë Krishti na e tregoi shembullin e parë, I cili mposhti vdekjen me ngjalljen e tij, I cili u pasua nga miliona besimtar, martir dhe oshënar. Pikërisht shembulli I Krishtit dhe I kësaj morie shenjtorësh është frymëzimi për të festuar këto ditë shenjta dhe për të luftuar për shpëtimin e shpirtit. Dita ndërkombëtare e librit për fëmijë ka mbledhur qindra nxënës të shkollave të ndryshme të matit për të diskutuar mbi vlerat e të lexuarit, por edhe për titujt më të rinj të cilat kanë dalë në qarkullim. Të ftuar në takim ishin edhe shkrimtarë të ndryshëm, të cilët I ftuan fëmijët që gjithnjë ta mbajnë pranë librin. Me këtë rast u promovua edhe antologjia e letërsisë për fëmijë, një përmbledhje kjo e titulluar Lule për lulet. Në kuadër të ditës ndërkombëtare të librit për fëmijë, zyra arsimore Madh dhe Bashkia Burrell nëpërmjet institucioneve vartëse organizuan një aktivitet promovues në kuadër të kësaj dite. Fillimisht rreth rëndësisë së librit për fëmijë foli përgjecja e bibliotekës Burrell, Luleta Murati. Në nder të kësaj dite, në ambientet e Palatit të Kulturës Burrell të mbushur me nxënës mësuese prindër, fëmijët e përgatitur nga mësueset e letërsisë pranë qendrës kulturore të fëmijëve Madh, Qamile Neli e Alma Lala, recituan poezi nga libri për fëmijë Lule për lulet të disa autorve matian e jo matian. Po një ditë nga ditët, duke luajtur futboll, gurni e goditi pa dashur njërin me bryl në hund dhe I gjakosi. Kafsha që mashtroi Trojën ishte kal, si ishte vepër, e vërtet ishte një kal që Trojanët I gënjeu, po si konvent të fjalve veç buzë qeshjet kishte, mrekulli do t'ishte. Vërtet mrekulli, si kur të gjithë të falim, vetëm dashuri. Në lidhje me ditën ndërkombëtare të librit për fëmijë, folën edhe kryetari I shoqatës së shkrimtarëve të letërsisë për fëmijë Pandeli Koçi dhe poeti mirënjohur Matian Basir Bushkashi. Për letërsinë për fëmijë që juve e keni përduar dhe lexoni, qofta të traditës tonë, qofta të bashkohore, siç kemi antologjinë dorë që është Lule për lulet, qofta letërsinë e huaj. Ajo letërsi është e dedikuar për fëmijë të moshave të ndryshme, pra nuk është njësoj si ai që parashkollori, ai se I klasë parë, klasë dytë, me atë të klasës shtatë. Natyrisht, perceptuarësia për ta thithur, për ta kuptuar, pra për ta perceptuar të letërsi ndryshon nga moshë në moshë, por vjetre një gjë mjaft e bukur. Në qoftë se një libër për fëmijë që ishte për klasën e katërt, tashti ajo shijohet dhe nga një klasës dytë. Jeni ardhmi e matit, po me kënaqësi them se jeni një ardhmi e kulturore e matit, breza që do vinë, sepse antologjia shumë e mirë, që është hartuar, dhe man, ju e bëni të gjallë, jep një jetë. Ekipi I Burrellit, pavarësisht se zhvilloi një lojë relativisht të dobët, arriti të shënoj një gol dhe të marrë 3 pikë nga ndeshja ndaj Ilirisë së Fushkrujës. Pas kësaj fitorie, Burrelli ka ruajtur vendin e 4 në tabelën e rënditjes. Ndeshja ishte e vlefshme për grupin A të kategorisë së parë të kampionatit kombëtar të futbollit. Ndeshja mes Burrellit dhe Ilirisë së Fushkrujës nuk dha shumë emocione në stadiumin Ilirin Ballabani të qytetit të Burrellit për shkak të zhvillimit të një loje shumë të vakët nga të dy ekipet. Nuk ndodh shpesh që matianët të mos e nisin me energji ndeshjen, por sot kjo u vënë re gjatë gjithë pjesës së parë të takimit. Sulmuesi Puka provokon në minutën e 9, por portieri Mik Baku pret topin.
me një rast të leshit në minutën e 34, po pa rezultat, mbyllet pjesa e parë me porta të paprekura. I vetmi gol i këtij takimi erdhi në fraksionin e dytë dhe pikërisht në minutën e 55, kur këtë radhë sulmuesi Matian Puka nuk gabon, duke vulosur rezultatin final të ndeshjes, për ta kaluar ekipin e tij sërish në vendin e 4 në tabelë. Trenerët e ekipeve respektive në fund të ndeshjes e cilësuan lojën si të pastër dhe që ishte merite Matianëve fitoria. Ishim përgatit gjatë gjithë javës për këtë ndeshje në Burrel, por duke pas parasysh se skuadra Burrelit një skuadrë shumë e fortë, sidomos në fushën e vetë, ne nuk ja arritëm qëllimin, pavarësisht se e majtëm topin në nëzotrim gjatë gjithë ndeshjes, por nuk ja arritëm qëllimin. Dhe skuadra e Burrelit e meritoi fitoren. Ishte një ndeshje e vështirë, e kryme sukses. Ndeshje të ardhme kena premisa që të gjithë nga sa më lartë. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Atmosfera e festës së Pashkëve ka përfshirë gjithë qytetin e Barit. Këtë vit, një grup besimtarësh të famullisë të Shën Nikollës ka risjell në jetë ditët e fundit të jetës së Krishtit, kryqëzimin dhe ringjalljen e tij. Inskenimi i ditëve të fundit të jetës së Krishtit, ditë këto të mbushura me vuajtje, të roqi vëmendjen edhe të shumë banorëve dhe vizitorëve në Bari. Qytetarë të shumë në Bari kanë risjell në jetë udhën e kryqit, ditët e fundit të jetës së Krishtit deri te kryqëzimi dhe ringjallja e tij. Me këtë, besimtarët e shumë të familjisë së Shën Nikollës kanë pritur ditën e madhe të Pashkëve, ditën e ringjalljes së Krishtit. Mbi 60 vjet u përfshin në këtë rrjedhzim të udhës së kryqit, ndërkohë që qindra e qindra të tjerë ndoqën nga afër procesionin që ushtri përgjatë rrugës kryesore të pjesës jugore të qytetit të Barit. Fillimisht gjithçka nisi me momentet e fundit të jetës së Krishtit dhe me tradhtinë e Judës. Më pas, vuajtjet e tij dhe dënimi me kryqëzim. Ecja e tij me kryqin, vuajtjet e tij në atë rrugtim, banorët e ndryshëm që e dhunonin për besimin e tij të ri që predikonte. Për besimtarët e krishterë katolik, java para Pashkëve është edhe javë e shenjtë, javë ku kujtohen vuajtjet e Krishtit, vuajtjet e tij për shpëtimin e njerëzimit, javë ku kujtohet kryqëzimi i tij. Por më së shumti kujtohet ringjallja, dita e madhe e Pashkëve, sepse Perëndia nuk e la njerëzimin pa shpresë. Jemeni vijon të mbetet i përfshirë nga konflikti brendshëm i cili ashpërsohet gjithnjë më tepër. Ndërhyrja e vendeve të tjera arabe të cilët ndihmojnë presidentin e larguar Mansur Hadi ka sjellë largimin e rebelëve nga kryeqyteti i vendit, por luftimet kanë shkaktuar mbi 200 të vdekur. Ndërkohë anarkia që ka mbërthyer vendin ka sjellë edhe shpërthimin e burgjeve, nga ku janë larguar dhjetra militantë Al-Qaedës. Jemeni është duke shkuar gjithnjë më tepër drejt një vendi të përfshirë tërësisht nga konflikti i brendshëm, duke sjellë në mend konfliktin, shkatërrimin dhe jetët e humbura në Siri. Një vend i ndarë në suni dhe shiit, ku të pranishëm janë edhe militantët e Al-Qaedës, duket se nuk do të gjejë qetësi. Pavarësisht një mbledhje urgjente të lidhjes arabe dhe vendimit për të krijuar një koalicion për të ndërhyrë ushtarakisht për të ndihmuar presidentin e larguar Abdurrabu Mansur Hadi, konflikti nuk është shuar. Rebelët shiit, të cilët pak ditë më parë thuajse morën nën kontroll kryeqytetin Sana dhe qytetin Port Aden, tani janë larguar disi prej tyre. Shumë i fortë ishte reagimi i Arabisë Saudite veçanërisht ndaj kërcënimit të marrjes në kontroll të Adenit nga rebelët shiit. Një gjë e tillë do të thoshte rrugë të lirë për hyrjen e ndihmave ushtarake nga Irani, ndonse Teherani e ka mohuar në mënyrë kategorike një gjë të tillë. Por ndërhyrja e Arabisë Saudite nuk ishte pa kosto. Mbi 200 vet kanë humbur jetën nga bombardimet ajrore. Për më tepër, largimi i trupave qeveritare ka futur vendin edhe në një lloj anarkie, nga e cila ka përfituar edhe Al-Qaeda. Një numër militantësh të saj, të cilët ishin burgosur nga qeveria, tashmë kanë shpërthyer burgun e sigurisë së lartë në Mukalla. Gjatë 24 orëve të fundit, për të parandaluar zgjerimin e influencës së Al-Qaedas,
veçanërisht në zonat rurale, në konflikt janë përfshirë edhe fiset nomade, të cilat deri vonë kishin qëndruar asnjënës. Paqja duket ende shumë larg në Siri, pavarësisht humbjeve që kanë pësuar militantët e shtetit islamik. Krejt papritur, ata janë afruar shumë Damaskut, duke zënë befasi edhe forcat qeveritare besnike të presidentit Bashar al-Assad. Shteti islamik ka marrë nën kontroll një kamp refugjatësh palestinez, duke dëshmuar qartë se konflikti do të jetë ende i gjatë. Militantët e shtetit islamik në Siri kanë dhënë një goditje të fortë regjimit të presidentit Bashar al-Assad, ndonëse jo ai strategjike se sa më tepër propagandistike. Një kamp refugjatësh palestinez në periferi të Damaskut është marrë nën kontroll nga xhihadistët ekstremistë. Ndonëse kampi nuk ka ndonjë rëndësi ushtarake, fakti se shteti islamik krejt papritur vjen shumë afër kryeqytetit Damask, ka vënë në alarm gjithë punën e deritanishme kundër kësaj organizate terroriste. Në shumë fronte, kryesisht në veriun e Siris, shteti islamik ka pësuar humbje të ndjeshme. Në këtë drejtim, kanë ndihmuar si bombardimet amerikane nga ajri, ashtu edhe luftëtarët kurdë të ardhur nga Iraku përmes Turqisë. Ditët e fundit, presidenti Sirian al-Assad kishte shprehur gatishmërinë e tij për të biseduar me Washingtonin me qëllim gjetjen e një zgjidhje paqësore të konfliktit në vend. Por sulmi i fundit i shtetit islamik e ka dobësuar edhe më tepër pozicionin e forcave qeveritare siriane, duke forcuar pozitat si të opozitës armatosur siriane, ashtu edhe atë të shtetit islamik. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund të drejtojnë edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informojnë mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Të nderuar teleshikues, deri në edicionin e ardhshëm, bashkë miru pafshim.